Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa salatu wa salamu ala Sayyidina wa Nabiyyina Muhammad wa ala alihi tayyibin tahirin wa sahbihi al-muntajabin wa ala jami' al-anbiya illahi wal mursalin. Me emrin e Allahut, të gjithë mëshirshmit, mëshirëplotit. Falënderimet më të sinqerta janë për Allahun e madhruar. Paqja e bekimet e Allahut qofshin mbi profetin Muhammad, mbi familjen e tij të pastër, mbi shokët e tij të zgjedhur dhe mbi të gjithë të dërguarit dhe profetët e Allahut. Të dashur vëllezër dhe motra, ju përshëndes me përshëndetjen e bukur islame. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Paqja, bekimet, mirësi dhe mëshira e Allahut qofshin mbi ju. Allahu i madhruar na tërheq vëmendjen për vlerën e kohës, duke u betuar në shumë ajete të Kuranit. Në surën Asr, Allahu i madhruar thot: Bismillahirrahmanirrahim, wal asr, innal insana lafi khusr, illa alladhina amanu wa amilu salihat, wa tawasaw bil haqq, wa tawasaw bis sabr. Pasha kohën, me të vërtet njeriu është në humbje, përveç atyre që besojnë, bëjnë vepra të mira, këshillojnë njëri tjetrin për të vërtetën dhe këshillojnë njëri tjetrin për durim. Tema e sotme është koha, amaneti më i madh i rinisë. Kur Allahu betohet për diçka, kjo tregon rëndësinë e saj të jashtëzakonshme dhe vlerën e madhe të saj. Në këtë sure të shkurtër, pra në surën Asr, mësojmë se koha nuk është thjesht kalim ditësh, por është kapitali ynë më i madh. Nëse nuk e mbushim kohën me iman, me vepra të mira dhe përkushtim, përfundojmë në humbje. Në surën Furqan, ajetin 62, Allahu i madhruar thot: "Wa huwa alladhi ja'ala al-layla wan-nahara khilfatan liman arada an yadhkura aw arada shakura." Ai është që krijoi natën dhe ditën që të pasojnë njëra tjetrën, për ato që dëshiron të kujtojë ose të falenderojë. Pra, çdo ditë është një mundësi e re për të afruar me Allahun fuqiplot. Profeti Muhammed, paqja e bekimet e Allahut qofshin mbi të dhe mbi familjen e tij, ka thënë: dy begati janë të nënvlerësuara nga shumë njerëz, shëndeti dhe koha e lirë. Sa njerëz e kuptojnë vlerën e kohës vetëm kur e humbin atë. Shumë njerëz e kuptojnë rëndësinë e shëndetit kur sëmuren dhe rëndësinë e kohës kur ajo nuk kthehet më. Në një hadith tjetër, profeti unë i dashur, profeti Muhammed sallallahu alaihi wa alihi, ka thënë: shfrytëzo 5 gjëra para 5 të tjerave. Rinin para pleqërisë, shëndetin para sëmundjes, pasurinë para varfërisë, kohën e lirë para angazhimit dhe jetën para vdekjes. Ky është një program i plot për jetën tonë. Dhe ajo që tërheq vëmendjen në këtë thënie të profetit Muhammed sallallahu alaihi wa alihi është se të parën gjë që përmend është rinia, kur thot rinin para pleqërisë. Të dashur vëllezër dhe motra, rinia është periudha më e çmuar e jetës. Është koha kur njeriu ka forcë, ka energji, ka ëndra dhe mundësi për të ndërtuar të ardhmen e tij. Periudha e rinisë kalon më shpejt se çdo etapë tjetër e jetës. Rinia është amanet nga Allahu. Nuk është pronë e jona që ta përdorim si të duam. Një ditë do të japim llogari për rinin. Profeti Muhammed, paqja e bekimet e Allahut qofshin mbi të dhe mbi familjen e tij, ka thënë:
këmbët e njeriut nuk do të lëvizin ditën e Kiametit derisa të pyetet për 4 gjëra. Dhe ndërto 4 gjëra është për rinin e tij se ku e kaloi. Pra, sipas thënies së profetit ton të dashur, profetit Muhammed, ne nuk do të pyetemi vetëm sa vite jetuam, por si i jetuam ato vite, dhe veçanërisht vitet e rinis. Imam Aliu paqja qoftë mbi të ka thënë, koha është jeta jote. Nëse ajo kalon, kalon edhe jeta jote. Sa e thellë është kjo fjalë pra Imam Aliut. Nuk është e vërtet që humbim vetëm disa minuta. Në realitet, ne humbim një jetë ose një pjesë të jetës sonë. Në një thënie tjetër, Imam Aliu ka thënë, koha kalon si reja, prandaj shfrytëzojeni kohën për të bërë mirë. Dhe kjo është një këshill mjaft e mirë për rinin. Ta shfrytëzojnë pra kohën e tyre për të bërë mirë. Shpesh mendojmë se do të kemi kohë nesër, javën tjetër apo vitin tjetër. Por mundësit nuk presin gjithmonë. Dhe këto mendime veçanërisht janë tek të rit, sepse djalli i mallkuar i përshpërit, i thot je i ri sot, ke kohë për nesër, ke edhe një javë, ke edhe një vit. Imam Jafar Sadiq paqja qoftë mbi të ka thënë, mos e shty punën e sotme për nesër, sepse e nesërmja ka punët e veta. Shtyrja e vazhdueshme është një nga armiqt më të mëdhenj të suksesit shpirtëror dhe material tek rinia. Në jetën e sotme ka shumë gjëra që na e marrin kohën, si telefonat, rrjetet sociale, argëtimet pa kufi dhe bisedat e kota. Nuk ka asgjë të keqe në pushim apo argëtim të lejuar, por kur ato bëhen qëllim në vetvete, ato na vjedhin kapitalin më të madh. Dhe këtë e shohim sot sidomos tek rinia, ku e shpenzojnë kohën e tyre, energjitë e tyre, në për rrjete sociale, në për telefona, por duhet që të rinjtë të pyesin veten, sa kohë kaloj me Kuranin, sa kohë kaloj me namaz, me përkushtim, sa kohë shpenzoj për të mësuar diçka të dobishme, dhe sa orë humbas pa asnjë dobi. Këto pyetje çdo i ri dhe e re t'ja drejtoj për vetes të tij çdo ditë. Imam Aliu paqja qoftë mbi të ka thënë, vlera e çdo njeriu është aq sa është vlera e asaj që ai e bën mirë. Njeriu nuk matet me moshën, por me atë që arrin të ndërtojë gjatë kohës që Allahu ja ka dhënë atij. Rinia nuk është vetëm periudha e forcës fizike, është koha më e mirë për të krijuar zakone të mira. Namazin në kohë, leximin e Kuranit, respektin ndaj prindërve, kërkimin e dijes, shërbimin ndaj njerëzve dhe largimin nga mëkatet. Në ajetin 69 të surës Ankabut, Allahu i madhuar thot: "Walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinin." Dhe ata që luftojnë për ne padyshim do t'i udhëzojmë në rrugët tona. Çdo përpjekje e sinqert për të përmirësuar veten shpërblehet me ndihmën e Allahut. Çdo i ri dhe çdo e re duhet të përpiqet sa më shumë në bërjen e veprave të mira. Të përpiqen sa më shumë për të qenë sa më afër Allahut. Të largojnë djallin nga jeta e tyre dhe të jenë njerëz pra të dobishëm për veten, për familjen dhe për shoqërinë. Të dashur të rinjë të reja, mos prisni që të bëheni më të devotshëm kur të plakeni.
Zemra edukohet sot në moshën e re që jeni. Besimi forcohet sot në këtë moshë që keni. Dituria fitohet sot në moshën e rinis. Veprat e mira fillojnë sot në këtë moshë të re. Një ditë do ta kujtoni rinin tuaj. Pyetja është, a do ta kujtoni rinin me pendim apo me falënderim? Në vijim do të përmend disa këshilla praktike për rinin. E para, ti o i ri dhe e re, filloje ditën me Allahu, me krijuesin tënd. Një ditë që nis me namazin, me leximin e disa ajeteve të Kuranit dhe me një lutje të shkurtër. Ajo ditë fiton drejtim dhe bereqet. Allahu thot, vërtet me përmendjen Allahut qetësohen zemrat. Asgjë pra nuk e qetëson zemrën, përveç se përmendjes së krijuesit të saj. Nëse në zemrat tona dhe në zemrat tuaja të rinjë të reja e vendosni krijuesin Allahun fuqiplot, zemrat tuaja do të jenë të qeta. Këshilla e dytë, vendosni vetes synime të qarta. Mos e lër ditën të kaloj pa ditur çfarë dëshiron të arrish. Edhe një hap i vogël çdo ditë ndërton një jetë të madhe. Imam Aliu paqja qoftë mbi të ka thënë, ai njeri që i barazohen 2 ditët e tij është i humbur. Domethënë, çdo ditë do të jemi më të mirë se dje. Pra sot, për shembull, duhet të jeni më të mirë se dje. Nesër të jeni më të mirë se sot. Këshilla e tretë, mësoni vazhdimisht. Sepse rinia është koha më e mirë për të fituar dije, si fetare, ashtu edhe kulturore dhe shkencore. Profeti Muhammed sallallahu alaihi wa ali ka thënë, kërkimi i dijes është detyrë për çdo musliman. Një fjalë e urtë thot, dija e fituar në vegjëli është si gdhendja në gur. Dija është investim që të shoqëron gjatë gjithë jetës. Imam Aliu paqja qoftë mbi të, i ka thënë shokut të tij Kumail ibn Ziyadit, o Kumail, ti e ruan pasurinë, ndërsa dija të ruan ty. Këshilla e katërt, kufizo kohën në telefon dhe rrjete sociale. Teknologjia është mjet, jo qëllim. Përdore teknologjinë për të mësuar, për të komunikuar dhe për të bërë mirë, jo që të marrë orë të tëra pa dobi. Pyet e veten, apo e kontrolloj unë telefonin, apo telefoni po kontrollon jetën time? Këshilla e pestë, zgjidh shoqëri që të afron me Allahun. Shoqëria ndikon fuqishëm në karakter. Profeti Muhammed sallallahu alaihi wa ali ka thënë, njeriu është në fenë e shokut të tij, prandaj secili të shoh kë merr për shok. Këshilla e gjashtë, mos e shty pendimin dhe veprat e mira. Shumë të rinj të reja mendojnë, e thonë do të ndryshoj më vonë. Mirë, në ajetin 133 të surës Ali Imran, Kurani na kujton e na thot, garoni drejt faljes së Zotit tuaj. Pra çdo ditë garoni. Besimtari nuk pret momentin e përsosur për të bërë mirë, por ai vazhdimisht bën mirë. Edhe të rinjt dhe të rejat duhet gjithmonë të garojnë, të kërkojnë falje nëse kanë gabuar, nëse kanë bërë mëkat, të kërkojnë falje Zotit, se Zoti e pranon pendimin edhe faljen. Këshilla e 7, kujdesu për trupin dhe shëndetin. Një trup i shëndetshëm ndihmon në adhurim, punë dhe shërbim. Profeti Muhammed sallallahu alaihi wa ali na kujton se shëndeti është një nga begatit që shumë njerëz nuk e vlerësojnë. Largohuni nga konsumimi i alkoolit
dhe i lëndëve narkotike të cilat e shkatërrojnë shëndetin. Jo vetëm shkatërrojnë shëndetin, por të largojnë nga Allahu fuqiplot. Dhe përdorimi i tyre janë shkak i ndëshkimit në këtë jetë dhe në jetën tjetër. Imam Sadik a.s. thot, më shumë njerëz vdesin nga mëkatet se sa nga vdekja e zakonshme. Këshilla e 8, bëj çdo ditë një vepër të mirë. Ti o i ri e re, mësoje veten tënde pra me veprat e mira. Por nuk do të jetë domosdoshmërisht një punë e madhe. Ndihmo prindrit, vizitoj një të afërm, jep një sadaka, bëj dua për dikë, falet dikë, buzëqesh gjithmonë. Këto mund të duken të vogla në sytë e njerëzve, por tek Allahu fuqiplot janë të mëdha dhe kanë shumë shpërblim. Profeti Muhammed, paqja e bekimet e Allahut qofshin mbi të dhe mbi familjen e tij, ka thënë, veprat më të dashura tek Allahu janë ato që bëhen vazhdimisht, edhe nëse janë të pakta. Këshilla e 9, planifiko kohën. Ti o i ri dhe e re, ndaje ditën në kohë për adhurim, për mësim, për punë, për familjen, për pushim, për aktivitet fizik. Një ditë e planifikuar është shumë më e frytshme se një ditë që rrjedh pa drejtim. Këshilla e 10, kujto se rinia nuk zgjat për gjithmonë. Imam Aliu paqja qoftë mbi të ka thënë, koha kalon si ret, prandaj shfrytëzojeni kohën për të mirë. Çdo ditë që kalon nuk kthehet më, e djeshmja nuk kthehet më. Çdo mëngjes është një dhuratë dhe një amanet nga Allahu fuqiplot. Të dashur të rinj e të reja, mos u përpiqni vetëm të kaloni kohën, por përpiquni ta mbushni atë me vlerë. Mos kërkoni vetëm një jetë të gjatë, por një jetë të bekuar. Çdo minutë që ju afron me Allahun është fitore, ndërsa çdo minutë që humbet pa dobi nuk kthehet më. Rinia është amaneti më i çmuar që Allahu ja ka dhënë njeriu. Ruajeni, zhvillojeni dhe përdoreni rinin në atë mënyrë që një ditë kur të takoni Zotin tuaj, të mos pendoheni për kohën që ju është besuar. Bëjeni kohën tuaj të mbushur me atë që i sjell dobi familjes, shoqërisë dhe vetes tuaj. Lusë Allahun e madhruar që të na jap bereqet në kohën tonë, të na bëjë për atyre që e shfrytëzojnë rinin në bindje ndaj tij dhe të na ruaj nga humbja e jetës në gjërat e kota. Allahu i madhruar na bëf për atyre që kur u jepet kohë e përdorin për vepra të mira, kur u jepet rini e përdorin në bindje ndaj Allahut, dhe kur të vi fundi ta takojmë Allahun duke qenë ai i kënaqur me ne dhe ne të kënaqur me të. Allahu i udhëzoft të rinjt dhe të rejat, inshallah në rrugën e hajrit, në rrugën e bereqetit. Allahu i ruajt ju dhe familjet tuaja kudo që jeni. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Paqja, bekimet, mirësi dhe mëshira Allahut qofshin mbi ju.